mbi 4.000 pacientë regjistruar në ambulancën e Katërkollës, mund të marrin vetëm ndihmën e mjekut të zgjedhur, të cilët janë më shumë se të ngarkuar me kërkesat e pacientave. Në këtë ambulancë ka më shumë se 10 vite që nuk vinë mjekët ginekolog, pediatër, stomatolog, kështu që shpesh mjekët e zgjedhur detyrohen të kryejnë edhe ato kontrolla. Doktora Dem Mustafa, mjek i zgjedhur, shprehet që gjendja shëndetësore në anë të malit është stabile, por potencon që çdo ditë më shumë paraqiten raste të reja me sëmundje malinje dhe me diabet. Është brengosëse se kemi numër shumë të madh të sëmundjeve malinje në krahasim me numrin e banorëve, por më shqetësuese është fakti se nuk dihen shkaktarët, shprehet doktor Mustafa. Gjatë një dite këtu frekuentojnë rreth 50 pacientë, por ka ditë që numri i tyre është edhe më i madh, sidomos në periudhën e virozave testines. Gjendja momentalisht është normale. Ka raste sporadike të virozave, tu i marrë parasysh ndryshimin e menjëhershëm të temperaturës dhe kalimin e stinës së verës në stinën e vjeshtes, por këto janë normale në këtë kohë. Gjithmonë, si me thoni, i presim këto raste. Në një bisedë që kemi zhvilluar së bashku kohë më parë, keni thënë që janë në rritje rastet e smundjeve malinje. Si qëndron tani situata? Por në përgjithësi, numri i të smundjeve me smundje kronike është në rritje dita ditës. Si për smundje tjera kronike, të organeve respiratore, të organeve kardiovaskulare, ashtu edhe për smundje malinje. Kjo është rast i çuditshëm dhe neve na befason se dita ditës, muj për muj, kemi një shtim gradual të këtyre smundjeve. Mos keni në evident sa ishtë numri i rasteve këtu në antë malin? Jo, evident sakt nuk kemi, por duke marë parasysh numrin e populates, mund të themi se kemi janë raste të shumëta. Po si qëndronë rastet me sëmundjet diabetit? Vitet e funit, kuptohet, prej vitit në vit, kemi rritje. Rritje të theksuara të sëmurve me diabet. Kemi fillu edhe paracitjen të sëmurve dhe një veditim të sakt të sëmurve me diabet, si edhe me sëmundje tjera të malinje apo sëmundje të trurit, zakonisht goditjeve të trurit. Keni në evidencë ndo një mosh të re të prekur me diabet, fëmi? Ne këtu nuk kemi, pasi që jam mjek i zgjedhur për të rritur, mirë po si pas të dhenave dhe si pas saj që kam një gjuhë dhe kam kontaktu me kolegë, ka raste në kumbun e Nulqinit. Kur thatë jeni mjek i zgjedhur dhe mjek për të rritur, duke ditur që ambulanca këtu në Katërkoll nuk ka as specialist pediatër, as ginekolog, as stomatolog, sigurisht që ju bje dhe në barë dhe një pjesë të themi e kolegve tjertë të cilat duhet ti marrin në vizit pacientët. Si a delni në kry të themi, duke ditur që këto gjatë dite silën dikur rreth 30 dhe në 50 pacientë? Po, këtu është nga kesa ma e madhe që kemi ne mjekët, unë dhe kolegja jeme, që përnojmë në pjesën rurale, në visët rurale. Përveç pacienteve tonë, që kemi, si me thanë, bonusin e mbushur, pacienta, neve në takon me vizitu edhe pacientat e mjekëve tjerë, të rritur, apo të pediatrave, apo të pacientat që janë dikun tjetër të regjistrum, në munges të kushteve të ndryshme, në munges të mjekut që nuk eshtë në atë moment në qena shtesore në Ulqin, apo qofte edhe në Tivar. Kështu që në sajpeket kësa jane, ne jemi shumë të ngarkuar, se punojmë për dikën tjetër, në mëresht që në pacientin tonë e njohim, pacientin tonë e për cjelin, mirë por një pacient që ka mjekun tjetër të zgjedhur, kemi mafështi edhe mbi përcjell dhe në mëresh nga kesa për ne ishtë shumë e madhe. Këtu në këtë ambulancë punojnë 2 mjek. Sa është numri pacienteve të regjistruar? Sakt, kështu nuk e di, por të marë pasysh se edhe numri maj madhe ishtë
i atyre që janë të regjistruar tek ne, pacientave të rritur, të moshave të rritura, mund të jetë përfaqësisht afër 2000-ish, rreth 2000-1900, se koeficienti për pacientët të rritur ishte më i madh. Kështu që edhe numri ishte, si më thon, rreth 1900 përfaqësisht, 2000. Për një mjek apo i përgjithshëm? Për një mjek. Sa rrini atëherë? Duke ditur që edhe njëherë thash këtu edhe shohim edhe në korridor që ka që presin shumë pacient. Na me një vetmohim dhe me një punë kështu të lodhshme mundojm se që ti kryjm obligimet edhe kërkesat e të gjithë pacientëve që frekuentojnë në këtë ambulancë. Ne shumë të në rasteve nuk e përcaktojmë viziten, tu i marë parasysh kushtet e pacientëve që jetojnë në këtë rrjedh. Edhe kështu që dërën orarin e fundit, dërën minutin e fundit të orarit tonë, ne pacientët i presim dhe mundohemi mjë kry shërbimet ashtu sa kemi, si mas kushtetve që kemi në të. Afrot edhe si nadimit, duhet edhe vakcinimi i populatës, do të aplikoni? Si për gjithdo vit, vakcinimi bati regullt, fillon ka muaj të torit, sidomos ka gjysa të torit shumë të në rastëve, atëherë dhe vinë vakcinat, edhe fillon vakcinimi i regullt, prej gjysa të torit apo fundit të torit, për kategorit e pacientëve që janë të rizikuar, të moshuarit mi 65 vjetë, si edhe të smurit me smundje kronike, cilët ka nevojë dhe cileve u rizikohet, si me thonë, u rizikohet jeta nga infektimi dhe nga kalimi i virusit të gripit. Drejtori i Shtëpisë së Shëndetit në Ulqin Dr. Pavle Marnikovic në pyetjen tonë cila është arsyeja që në Katërkoll nuk shkojnë si më herët të mjekët specialist, u përgjet që është duke u punuar në këtë aspekt. Për mjekët stomatolog kemi problem dhe kemi tentuar që të angazhojmë një dentist. Sa i përket pediatrave dhe ginekologëve, nuk janë të paraparë me sistematizim. Mungesa e specialistave në Katërkoll është brengë një numri të konsiderueshëm të banorëve të asaj zone, të cilët detyrohen për një kontroll më të voglën të vinë deri në Ulqin. Mbetet që edhe ginekologët dhe pediatrit tanë të angazhohen për të realizuar së paku një vizitë gjatë javën në anë të malit.